Përshëndetje, si jeni? Mirë. Këtu fillim lotin e parë të hyrjes Shkodrës. Gjithë pjesa e parkut edhe gjithë pjesa e atraksionit që është në antë në qenë. Kemi bërë një prezentim aty për pjesa të si në vetot, të është një zonë parku rekreacioni, lotin e për të mi shëtitore. Është staj në më marë të lorë. Është një parë po me lëviz, ata i bërë lëvizin. Absolutisht, është një nga projekët më mirë pritur e një. Në fakt edhe që në të ndërën e kush nuk e ka pritë që dhe fillet të shpetë. Që shumë falenderoj në partit që organizuaj që puna të shpetë. Ku kemi pjesën e projektit, nështë nga ura mund të shikojmë edhe fillimin e kantierit, që është pjesa e molës, të dalë më të shikojmë. Po, këtë fazë është rreth 5 milion euro që i bëjë qytetarë, që ka kontribuar për këtë pjesë, që atë jemi këtu. Kjo është parku që simbolizon faktisht një park, por në anëtinë si muzej hapur. Kështu që tani ne mbulojmë me lotin e parë, që këtu deri në fillim vegjistemi. Moli ka filluar, këtu po punojmë në këtë pjesë të... 6 hektarë kjo. Është 6 hektarë, është 6 hektarë investimi, gjithë krahun, këtë edhe pjesë në bëjnë në qëtë. Tu kemi filluar punimet dhe do të duket që nga si për urës, ku po punohet. Jo, është. Ka disa fishe. Pjesa e molës, pastaj me bergjin kemi edhe muzeum. Kjo është pjesa e qytetit. Këtë është pjesa. Dhe në duhet rritëm. Duhet rritëm se Shkodranët nuk kanë më durime. S'kanë që durime të kënë, se ne kemi dhe kostën e pritis gjatë në liri demokracia. Këtu benet, të shi i butë po, të shi këmbusie këtu të shi këtu me obot qartë gjithë dhe që kush dhe higi do t'higi, se bolë, ka që po, bolë. Jo, besoj se ka një... Kështë e pregatitën një situata që... Jo, një vetë e bërë, po, në shumë rënsikme që të kuptohë të gjë. Që dhe të dërhyri aqë e rëndësishme, aqë e me pritë për qytetin, e ka që transformuese, sa që faktikisht unë besoj se... Shkodra është i vetë një qytet me i potencial ka që të mafë dhe në një kosisht s'ka hyri. Nuk ka hyri, po hyri është i shtekë. Kudësht të uje në një shtekë. S'ke një... Si që ishte Vlora, në të rrimë si gjerë falso, që kudësht e në përca pusin e zinit, a qa quaj, qa quaj, edhe sigur hyje në një aneks. Kjo dhe da hapi komplet, po në anën tjede përstaj? Pasaj pjesë, kemi një projekt që është për pjesën e kalas, që zhvillohet në gjithë pjesën e kalas dhe gjithë pjesën tjetër, dhe është një lot në veçantë për rikualifikimi dhe lidhja e gjithë parkut me kalanë dhe me tre objekte tjera, si që është gjarmija e kumit, kisha e zonjës, e gjitha kështë atrakcion dhe kalaja janë një në faktet tjetër që lidhet pasaj me ujë. Tu kemi një ujë që do të lidhet edhe të ketë mundësi që të aksesohet kalaja dhe të treja këto
kisha, xhamia dhe kalaja bashkë me parkun. Kështu që gjithë bëhet si pol turistik edhe për fëmijët, siç thash, kemi lodra, kemi mundësi të argëtimit. Kështu që ky bëhet edhe për të vizituar edhe ekonomikisht një vlerë për Shkodrën. Dhe më merr mendja që vlera e pronës dhe që do të ndikojë në mënyrë të Shkodrës do jetë shumë evidente. Mirë.